Në Shqipëri pash disa mesazhe në mediat sociale që u lakua edhe diskutimi nëse kafshët e mbartin apo e transmetojnë apo e përcjellin COVID. Unë më flas si mjek. Për sa kohë nuk ekziston një test specifik për kafshët, për kafshët. Okay. Nuk mund të prononcohem unë si mjek të them që rreziku ekziston apo nuk ekziston. Të merrem unë me legjenda urbane në këtë emision është jo e drejtë, sepse për gjithë ata që na shikojnë të hapim panik të panevojshëm. A guxojnë ndonjërin ato kohë të thoshte, ama mos bëj kështu për një qen apo kur e dëgjoj? Po, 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 po. E dëgjoje? Po, unë tërthora zi jo drejt për drejt se jo, më kanë thënë drejt për drejt edhe unë përgjithsisht pasaj fillova të bëjmë dhe agresiv se me rastin e parë, me rastin e dytë po përpiqesha të ndryshoja mendim, po vjen një moment që ti thua është e kohë. Për kënaqësitë që të fal, për ndjesinë e mirë, ashtu si dhe njerëzit edhe kafsha, madje të kafsha do i gjesh atë dashurinë pa kushte.